Sat.mk në Maqedoninë e Veriut ka ndarë mëngjesin e sotëm lajmin e rënd të ndarjes nga jeta të këngëtarit të njohur Shpat Kasapi. Sipas të dënave paraprake, këngëtari i pop muzikës Shpat Kasapi ka ndëruar jetë si pasojë në sulmi në zemër. Shpat Kasapi ka qenë një nga emrat më të njohur dhe më të dashur të skenës muzikore shqiptare. I lindur më 1 maj 1985 në Tetov, ai u rrit në një familje me traditë muzikore. Karriera e tij nisi në fillim të viteve 2000, ku shumë shpejt u bë një prej idhujve të rinis me stilin e tij modern, meloditë e lehta dhe performancat energjike. Shpati u afirmua përmes trebut muzikor kosovar dhe atij shqiptar, duke sjellë këngë që u shndërruan në hite si Ja më do, Valle kosovare, Dashni pa limit, Aroma e saj e shumë të tjera. Indjeri ka qenë i martuar dhe ka lënë pas një fëmijë. Kosova po hyn fuqishëm në garën globale të teknologjisë ajrore me një projekt ambicioz dhe vizionar, dronin Skifteri, dizajnuar dhe zhvilluar nga projektuesi Ridvan Aliu në kuadër të Future Minds Academy, me një dizajn të avancuar dhe karakteristika teknike mbretëslënëse, droni Skifteri M1 është vetëm njëri nga 5 modelet që pritet të lançohen gjatë muajit gusht, duke shënuar një moment historik për inovacionin dhe industrinë teknologjike shqiptare. Sipas njoftimit të publikuar nga Ridvan Aliu, ky projekt përfaqëson një investim fillestar prej $4 milion dhe përfshin 5 dronë të ndryshëm, secili me funksione dhe aplikime të ndryshme. Dronët janë Skifteri M1, Skifteri K1, Skifteri FPV, Skifteri Tethered dhe Skifteri Satellite. Modeli më i avancuar i dronit, Skifteri M1, paraqet një kombinim të fuqisë, shpejtësisë dhe teknologjisë së lartë, me një hapje krahësh prej 14 metrash, shpejtësi deri në 400 km/h dhe një kapacitet ngarkese prej 140 kg. Ky dron është projektuar për të përmbushur misione të ndërlikuara në fushën e sigurisë, mbikëqyrjes apo edhe transportit logjistik. Ky zhvillim i ri e pozicionon Kosovën si një konkurrent serioz në industrinë e dronëve, një sektor që po rritet me shpejtësi në nivel global. Ajo që bën projektin edhe më domethënës është fakti se ai është tërësisht i zhvilluar brenda Kosovës, duke përdorur kapacitetin intelektual dhe kreativ të rinjve dhe profesionistëve shqiptar. Në postimin e tij zyrtar, Ridvan Aliu ka theksuar se ky është fillimi i një projekti historik për kombin shqiptar. Ky projekt nuk është vetëm një hap teknologjik, por edhe një deklaratë e fuqishme për potencialin që ekziston në Kosovë dhe trojet shqiptare për të ndërtuar produkte që konkurrojnë në nivel ndërkombëtar. Future Minds Academy është duke u shndërruar në një qendër ekselence për zhvillimin e teknologjive të reja, ku të rinjt mësojnë, krijojnë dhe realizojnë ide që më parë mund të dukeshin të paarritshme. Projekti Skifteri është dëshmi e kësaj filozofie dhe një burim frymëzimi për brezat në vijim. Skifteri po zhvillohet në një punëtori modeste në qytetin e Gjilanit, aty ku ka marrë jetë projekti ambicioz me potencial të jashtëzakonshëm. Ai do të jetë një projekt nga një grup të rinj që janë duke punuar në krijimin e droneve dhe fluturakeve të prodhuara krejtësisht në Kosovë. Qëllimi i tyre është i qartë që të zhvillojnë një dron autokton të avancuar që do të konkurrojë me modelet më të njohura ndërkombëtare, përfshirë edhe vetë Bayraktarin turk. Po shpenzojmë rreth 50.000 euro në muaj vetëm për ulëmtimin, zhvillimin dhe testimin, tregoi Ridvan Aliu për media disa kohë më parë. Deri tani janë ndërtuar disa modele funksionale, por droni përfundimtar pritet të prezantohet së shpejti. Sipas Aliut, fuqia e dronit pritet të tejkalojë edhe atë të Bayraktarit turk. Ky është një hap i madh për inovacionin dhe teknologjinë shqiptare, një dëshmi se Kosova po ngrihet me krahët e saj. Lançimi i dronit Skifteri pritet të bëhet publik në muajin gusht, duke tërhequr vëmendjen e publikut, mediave dhe potencialisht edhe investitorëve ndërkombëtar që mund ta blejnë atë. Me 5 modelet e gatshme dhe një vizion të qartë për të ardhmen, Kosova është gati të fluturojë lart me krahët e Skifterit